Отец! Умейте немного шермане стонкту не вова, эй! Тонк, я тут, пьянули! Венцим у бондартим! Бондартим! Паш, зотин, дрейт, калдзо, мети дон, кет, что тока, джишоа, шешоа, штау, джион, джикшеба! Валло, я не знаю, вахиле, и шес мерит, пей бетонит. И шес мерит. Ndërtesa, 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 ndërtesa. Full, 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 и звилу кю вен, и шбу, лакми ме намор, кет бута. Эй. А шал зотин, по. Ас, ни се нок марш ни ньон тетер. Кайт кто дилош, на диш. О, халис, ашт. Халис, ашт, не адь, шат, ути, по. Нга, на, пактен, чет бут, чьими, чет ту, та халуй на мир. Po, e, kjo është vërtet. Me mohabet, me këtë merët, po. Betonizumi, full, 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 ha. Atja, ata kremi një kohë, atja fajti një kohë. Fajtja! Kur me hu, që s'te du, se ti s'existen për mu, të nëtë mirë ato t'i të nërmine, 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 nërmine. Aja, kënina që kënë vëtë me? Skuta që a e cotë stopa, topa, skuta që a e cotë stopa, topa, djali në sokak, u bë gropa. Da u bë gropa, copa. Fat, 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 për shtim pjom, kam lejnë kja natyr, kja zhvillim, kja këtë ton, kja pokoni, ku në të fatërtisat nuk në shim po këta. Oni be nuk i dyjet fatit që ditë asë njëherë. Ta zët, një shumë një nes, nes, a i gropë me pak ma shpeta, pa? Jep, jep, pak, jep. Me. Me? Jo, jo. A, mama, kjo gruja ish dapi burit. Po, a? Po, maj, e kum dit. Një farë kastrat veci ka pas burin. Ndro bre, ndro kanalin lehek, lërgën lajmet. Bala, be, që kjo djallë balu munu me dhez, po jo, nuk pihe. Ndro që ka jam e kanalin, ndro. Mami, që unë mami me? Ka, që 600 vjetë që kënjire është në ekran, fix që 600 vjetë. Ska muzikë klasike, ska vlera, me një fjallë, ekrani, ka vdek. Ola, se ti da shpik, ish pas ka 6 gazetarë.